Banorët e fshatit Hasanbek të komunës së Gazibabës protestuan sot në shej revolte për shkak të ngushtimit, siç thon, të rrugës në hyrje të fshatit. Ata penguan punimet e rrugës së re, ndërsa thon se nuk punohet sipas standardeve të parapartë të programit të komunës. Kryetari bashkisë lokale Sejdi Murtezani theksoi se projekti kishte të bëjë me zjerim të rrugës 7 metra, por tani rruga sipas tij po mbetet vetëm 5 metra. As 5 metri nuk e ka rruga. Di kerës nuk ka përsen, ajo kamiona. Por ato e kemi ndalu rrugën që zjanohet. A në Stajkovs me shkue, 7 metri, 8 metri o bo rruga. A këtu të në nuk u ipat. Këtu bojnë manipulime me shqiptarë që të kemi probleme në nesër. Jemi dakor që edhe zidnat mi prishën, vetëm rrugën e zjanohet, kalojnë thmija. Ma shumë di për thmin, që tregova pak para. Që 5 muaj pa autobus, shkojnë 2 km gratë, thmijët shkojnë në kam të rache. Pas këti hapi të këtyre banorve të Hasanbegut, reflektoj kryetari komunës së Gazibabës Toni Trajkovski, a i pranoj banorët në zyren e ti për dëgjuar vërejtjet e tyre, dërsa theksoj për televizionin ton se ky projekt menaxhohet nga Agjencia Rrugëve të Maqedonisë dhe se pritet të bizedot për kapërcim të situatës. Për që vidim e në që i zato rekofjes... Pra do të shojmë, ky projekt realizohet me mjetet që i siguruam nga agjencia për përkrahjen e zhvillimit rural, atje kemi aplikuar me projekt dhe tani qytetarët kërkojnë korrigjimin e një pjese të projektit që diku të zgjerohet trotuari diku rruga, në qoftë se kjo pranohet do të presim përgjigje nga agjencia. Në parim besoj se në fund do kemi një projekt i cili do të jetë në shërbim të qytetarëve, me qëllim që të kemi komunikacion më të sigurt në këtë zonë. Kryetari komunës së bashku me banorët u nisën në drejtim të agjencisë së rrugëve shtetërore në përpjekje për zgjidhjen e këtij problemi, por ende nuk ka njoftime për ndonjë epilog.